ura e famshme që gjendet në Kartmonedhën 5 euro. Kjo urë është një monument romak i ndërtuar në shekullin e parë pas Krishtit i cili gjendet në letrën e 5 eurove. Projektuar fillimisht për të furnizuar qytetin e Nimës me ujë. Ky ujësjellës me 3 nivele është 50 metra në lartësi, ndërtuar nga guri gëlqerori But i verdh. Kjo ndërtesë është shquar u shpall monument historik nga qeveria franceze në 1840-ën. E gjeni të printuar te kartmonedha e 5 eurove. Kartmonedhat euro janë kartmonedhat zyrtare të Europës, valutës e eurozonës. Ato kanë qenë në qarkullim që nga viti 2002 dhe prodhohen nga Banka Qendrore Europiane, BQE, se cila e mban në shkrimin e presidentit të Bankës Qendrore Europiane. Denominimet e notave dalojnë nga euro 5 tek euro 500 dhe për dalimin nga monedhat euro, dizajni është identik për të gjitha vendet e eurozonës, megjithse prodhohet në vende të ndryshme të saj.